Cu concert și cu purpurie. Apoa. Și la nici far publicu, po këta më shnëshën që s'po më dhe më dura. A s'po dhe më dura? Ja, si, po është këta më kërkën s'po më dhe më. Njona si ti që shtu ushti i kedin, që dërën hale dhe i thëshë, a po dhe më farta, po që, s'muja s'mi a bok shtu, as kështu, as. Ja, që Janisa ka fa. A Janisa ka fa. Urime ditën më të shrejt të shqiptarve, ditën e pavarësisë. Urime na e me dhe ty. Faleminderit. E krejtve që të qeni me ke krejt, e krejt, e krejt. Faleminderit, kur njeri uve me ndonë absolutisht nga... Ska fest ma të madhe nuk ka. Dëshira e madhe nga i egzaltimi madhe dalin edhe lot në here. Po, normal, normal. Ty be mu, sa më kanë dalin lot për i gëzimit. Hajt, qitë na i do lot të kesh, ma mire. Po, të mu, po që ta keshë të kalëzu. Knej u gëzësha kur janisi i dhim, i dhim, dikur janisa me kesh me i dhim temit. Qa me po, thoi mami, thoi në kura tragedi nësja kesh, diku del diqka. Del diqka, po, këtë drejtë, këtu për e situa. Se mas mirë t'junën. Bash da desyrë, po. Po, po. Se mas mirë i qka. Se mas mirë t'i tu pregaditu në ushqime sene për fest. Qo di pse ti, drejtët e ushqimi... Po kur t'bon ka la blak, ne e mështë... Ja, s'ki fajse dhe shumë hëllë, valoj, do t'me hongër diqka. Do t'me rujt këtë vitit. Po që... Ndryshë nuk e rruhët. E, dhe? Tu, pregadit vesh kur për mban telefoni. Dhe... Ha? Beq e lojën më ishkush, haj. Shëhreti! Shëhreti, pohani! Shëhreti! E qila, alë? Po është zëtin tha, hajde me mund tha t'i blej një par këpuca, tha masanej në pim kafe. Une. Lak telefonin. Thera, theru në heqë, ma kur dikur për thirë vlavi. Tha është ham vlavim, po është zëtin tha që qësh me dalë me ta, tha se aja ka diqka të këqiu të qarë, tha me dalë me ty. Tha shëre, për hatër tënë, tha shëne dalë, po për me qef jo kur. Hajt, hajt, dilë, u bo, u bo në gati. Hypa taksit, shkova që atjetë një farë qendre që ka dhe dugoje, restorane, kejtë, nejse. Kur po afrona, ish dollë aty për para, lutka hanëmi më pritke. Lutka hanëmi? Po, po dalune, mere be menë që ka bu. Ha? Po më përqof. Që? Po, po më përqof. Po që ditë zotit, ha? Ditë zotit, mos me marë me menjë. Ja, ja. Qyshia jemi, thasht, nëmë ti qyshia, thasht që e irdha, thasht masi thiri vlavi e irdha, hajde, thasht, hec, tha po, tha me t'kaldzu, tha ma shumë, tha t'kom thirë, tha pak, si thasht, fëll, fëll, qello, qello, se a pa pas diqka nuk thirë. Leqo. Po, leqo. Kur tha, në kanor, tha kolegë, tha që bojnë në seminare jashtë, tha ato kolegë, tha në kanor, tha të thira, tha ti mi ju bu mu habet, tha masi edhe edhe në anglishtën. Tash une, për këtu se ju t'ja? Po jo, po posh zotin, thash, apo m'kallëzë diqka. A mund është ti, najherë një tonë, thash, me konë normal. A din qa mu përgjët? Pse a tha për kur për të duhet? O, për gjithë, thash, për m'duhet për gjithë. Së për djemore, thash, për m'thirë, thash, unë e ty këto translate, ha? Tash kajsenet, tash po unë e poloj, unë e po t'i fshi, kajt pun të nja bëj. Hekuros, gatuj, prej, dru, tana, tana, kajt po t'i bëj, tash edhe përkëthuj se po më thirë. U, tha, ti hyrë, thash i qërë që ki pun, a e din tha ti qëfar krizë e jashtë. Ha, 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 ha